Pues, Smir Mrema, jeni me edicionin qëndror të lajmeve në Radio Televizionin e Kosovës. Në vazhdim ju sjellim disa nga titujt kryesor të zhvillimeve të sotme. Partia më e vjetër në vend bëhet me kryetar të ri, Lumir Avdixhiku, prej sot shefi LDK-s. Hapet ambasada e Kosovës në Jerusalem, Tahiri thotë se nuk shkuan për shkak të pandemisë. Kritika nga Hoxha e Stuhua. Një vrasje e dy fisht ka të rënditur Prishtinën, dyshojt se buri ka qëlluar në armë zjari, gruan e më pas vete. Vazhdo ndritje e rasteve me Covid, infektologët fajtën partit politike për numrin e lartë të infektive. Gjashtë muaj pas së marrëveshjes së Washingtonit, sipas së cilës Izraeli e njihte Kosovën si shtet, është hapur ambasada në Jerusalem. Këtë e ka bërë të ditur nëpërmjet një komunikate Ministria e Jashtme. Në një konferencë për media, ministri në detyrë jashtëm Besnik Tahiri ka thënë se ka qenë pamundur pjesëmarrja në ceremoninë e hapjes për shkak të pandemisë. Ai ka thënë se as qeveria ardhshme nuk do të duhej ta kontestonte këtë vendim, edhe se ambasada duhet të mbetet në Jerusalem. Flamuri i Kosovës u vendos, e që nga sot ai do të valoj para ambasadës e Kosovës në Jerusalem, e cila u hap zyrtarisht të dielën. Edhe pse pa pjesëmarrjen e liderve institucional të Kosovës, hapja e ambasadës u bën nga e ngarkuara me punë e Kosovës në Izrael, Ines Demiri. Në një konferencë për media, ministri në detyrë i punëve të jashtme Besnik Tahiri ka thënë se njohja nga Izraeli është teje e rëndësishme për Kosovën, duke treguar një arsye pse askush nga Kosova nuk ka marrë pjesë në ceremoninë e hapjes së ambasadës. Duke pasur parasysh gjithë këtë kronologji të një plani mirë të detajuar, dhe po ashtu duke e ditur se për shkak të pandemisë, askush nga ne nuk ka mund të jetë atje prezent, unë e kam autorizuar zonjën Demiri që të vazhdoj me planin e parapar, që sot do të të dhe zyrtarisht të hapët ambasada në Jerusalem. Për këtë, ka reaguar ish ministreja jashtme Meliza Haradinaj Stubla, e cila konstatimin e Tahirit e ka vlerësuar të pavërtet. Është gënjeshtër e pasër, deklarata e dhënë sot nga sala e konferencave në MPJD, sekinse për shkak të pandemisë nuk pas ka qenë mundur pjesëmarrja në inaugurim. E vërtetë është që nuk ka pasur as guxim, as vizion për ta formalizuar këtë akt historik e as për të punuar jashtë konturave personale politike për interes afatgjat shtetëror. Besnik Tahiri ka folur edhe për qëndrimin e vetëvendosjes në lidhje me ambasadën dhe mundësinë që ky vendim të rishqyrtohet nga qeveria e ardhshme. Dhe unë personalisht nuk besoj që Zoti Kurti do të shqyrtoj këtë temë, për shkak se nuk është kjo temë e qeverive, po kjo është një zotim i shtetit Kosovës në shtëpinë e barë me partnerë tonë strategjik, Shtetet Bashkuara të Amerikës, zotim i cili po jetësohet sot. Njohja nga Izraeli dhe vendosja ambasadës në Jerusalem ishte një nga pikat e marrëveshjes së Washingtonit të nënshkruar më 5 shtator. Reagime nga lideri institucional e politik kanë ardhur pas hapjes së ambasadës së Kosovës në Jerusalem. Kryeministri në detyrë Abdulla Hoti dhe kryetari i AK-s Ramush Haradinaj e kanë cilësuar lajm të mirë, përderisa kritika ndaj qeverisë në detyrë, qeverisë në ardhje, pati ushtruesi detyrës së kryetarit të PDK-s Enver Hoxhaj. Lajmi mirë historik është vlerësuar hapja ambasadës së Kosovës në Jerusalem. Duke komentuar këtë moment, kryeministri në detyrë Abdulla Hoti ka thënë se marrëveshja e Washingtonit pati ndikim të madh për Kosovën. Marrëveshja ka pas dilema prej shumicës njerëzve dhe pushit çdo ditë rëndësia e saj marrëveshje. Ne jemi duke realizu çdo ditë atë marrëveshje. Ka qenë ushtruesi detyrës së kryetarit të PDK-s Enver Hoxhaj, ai që ka pasur kritika për mos pjesëmarrjen e liderëve të Kosovës në ceremoninë e hapjes së ambasadës. Hoxhaj ka kritikuar edhe qeverinë që e ka quajtur në ikje dhe atë në ardhje.
Asnjëri nga zyrtarët e këtyre dy koalicioneve nuk është përgjigjur në letrat dhe thirrjet telefonike lidhur me këtë proces. Përkundrazi, të friksuar, në panik dhe të papërgjegjshëm, i kanë ikur pjesëmarrjes për një njohje shumë të rëndësishme të Kosovës. Kam braktisur rolin e tyre kushtetues dhe politik që u takon për t'i përfaqësuar dhe mbrojtur interesat e shtetit ton, ka shkruar Hoxhaj. E hapjen e ambasadës në Jerusalem e komentoi edhe kryetari i AAK-s Ramush Haradinaj. Hapja e ambasadës e Republikës së Kosovës në Izrael nis një kapitull të ri të raporteve mes dy shteteve dhe popujve, ka shkruar Haradinaj. Fotografin nga ambasada ka postuar e ngarkuara me punë e Kosovës në Izrael Ines Demiri, duke e quajtur këtë moment historik dhe të rëndësishëm. Lidhja Demokratike e Kosovës, si partia më e vjetër në vend, zgjodhi kryetarin e saj të ri, Lumir Abdigjikun. Me një rezultat të thellë prej 191 votash, mundi Lutfi Azirin që i kishte 116 vota, e Besian Mustafën që mori vetëm 16 vota. Abdigjiku pas fitoris tha se LDK-n do t'a kthejë në originalitet, ndërka që Lutfi Aziri e Besian Mustafa than se do të përkrahin dhe do të jenë ushtarët e ti. Fitorën e ti, si kryetari partis, e pritën me duar trokitje. E nga kjo, Lumir Abdigjiku e pati edhe të pamundur, si fillim të marë fjallën nga brohoritjet e shumta. Kur ju drejtua medjave dhe delegatëve, kryetari më i ri në mosh, që ka pasur lidhja demokratike e Kosovës ndonjëherë e që mori 191 vota, u shpres se synimi i ti është të rikthej LDK-n në originalitet. Sot po e hapim një faqe të re, të rrugtimit ton politik, me synime, qëllime të qarta për ta kthyer LDK-n në vendin e saj original. Për gjatë viteve të shkuara, LDK arriti të kultivoj e mbroj vlera e projektet e soja tradicionale. Si përse në pozit, ashtu dhe në pozit, si përse në nivel qëndror, ashtu dhe në nivel lokal, si në përbaljet let e po ashtu në përbalje me fryma populiste, LDK u të regua kujdestare këtëre vlerave promotore se cilit hap integrus euroatlantik. Edhe në ditën kur u zgjodh kryetari kësaj partie, Abdigjiku foli rreth rënjes drastike të kësaj partie. LDK nuk arriti të mbaj e as të rris mjaftushëm votusit e saj. Ndonë se arsyet për një rënje t'il mund t'i rendisi me përmendim rënd, arsyen e vërtet dhe të vërtetin e vetme e gjejmë tek vetvetja. Dhe nga vetvetja ne duhet nisim rikëthimin tonë të madhë. Kundër kandidatët e ti, Abdigjiku i falenderoj për kulturën e tyre, politike originale dhe iftoj në foltore që të flasin. Lutfi Haziri, i cili ishte kandidati i dytë, më i votuari me 116 vota, para se të niste fjalimin e përçafoj kryetarin e zgjedhur dhe i tha se do t'i qëndroj pran. Unë aty kërëm e zgjedhur, në ti me pavesh punë ndeme. Kur gjo ma shumë, së mi me thonë sot, dhe për gjojnë nuk pa nevoj me thonë ma shumë, për nësë, punojnë për LDK në bashkë. Kryetari 4-të, i LDK-së është kryetari më i ri skenës politike, dhe e rinën LDK-n për fitu çdo lloj betaje politike që kemi përpara. Ndërsa Besian Mustafa, i cili mori vetëm 16 vota, i u drejtua shefit të ri të tij me këto fjalë. Nga sot mua lutën dhe gjithë këtu dhe gjithë antarët e LDK-s na ke ushtar në vizionin dhe studimet e tua. Pas zgjedhjes së kryetarit, kuvendi vazhdoi me konstituimin e këshillit të përgjithshëm. Pas zgjedhjes Lumir Abdigjikut, kryetar të LDK-s, lider të partive politike vendor, por edhe të rajonit, kanë uruar Abdigjikun. Pas zgjedhjes së kryetarit të ri të Lidhjes Demokratike të Kosovës, reagoi kryetari i Lëvizjes Vetëvendosje, Albin Kurti, duke i uruar punë të mbarë Abdigjikut. Në rrjetin social Facebook, Kurti shkroi se është interesi për bashkët i çdo qytetari të Kosovës që partitë të hedhin hapa drejt demokratizimit të brendshëm, bashkëpunimit për punë të dobishme. Ai tutje ka shkruar se nga ana e tij nuk do të mungojë vullneti e korrekcia për bashkëpunim në interes të vendit. Reagim pati edhe nga kryetari Aliancës Kosova e Re Bexhet Pacolli, i cili uroi Abdigjikun duke përshkruar si një politikan të besueshëm dhe duke besuar se kjo parti do të kthehet e fortë.
Po reagimet nuk munguan edhe nga rajoni. Ish kryeministri i Shqipërisë Sali Berisha shkroi se lidhja demokratike e Kosovës zgjodhi njërin prej drejtuesve të saj më të respektuar, zotrin Lumir Abdigjiku. Ndërsa deputeti shqiptar në kuvendin e Serbisë Shaib Kamberi përgëzoi lidhjen demokratike të Kosovës për mbarvajtjen e kuvendit të saj për zgjedhjen e kryetarit, me gar të vërtet shumësi kandidatësh dhe pranim rezultati. Edhe nga kreu e aliancës për shqiptarët pati urime rreth kryetarit Abdigjiku. Ziadin Sela shkroi se qytetarët u shprehën qartë për ndryshimin në zgjedhjet e 14 shkurtit, andaj zgjedhja një udhëheqësi të ri sot tregon pjekuri të lartë të brendshme. Në vazhdim do të ndjekim një profil të kryetarit sapo zgjedhur të Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdigjiku. Lumir Abdigjiku ka lindur më 22 prill të vitit 1983 në Prishtinë. Ai përfundoi studimet universitare në Universitetin e Prishtinës. Abdigjiku mori gradën master i shkencave në vitin 2006 nga Universiteti Staffordshire në Britani në fushën e moralit fiskal. Në vitin 2013 ai mori doktoraturën e tij në ekonomi nga po e njëjti Universitet Britanik pas 4 vite kërkimesh dhe hulumtimesh në fushën e përcaktuesve të evazionit të taksave dhe biznesit në vendet në tranzicion. Abdigjiku është gjithashtu drejtor ekzekutiv i Institutit Reinvest. Ai u bashkua me institutin në vitin 2005 dhe që atëherë ka qenë i përfshirë në disa projekte kërkimore, avokuese dhe zhvillimore në Kosovë dhe jashtë saj. Lumir Abdigjiku ishte ministër i infrastrukturës dhe mjedisit në qeverinë Kurti. Para kësaj, ai ishte kryetari i Komisionit për Buxhet dhe Financa në Kuvendin e Kosovës në vitet 2017 dhe 2019. Pra, në kohën kur ende kemi rënje të tyrave. Në zgjedhjet e vitit 2019, Abdigjiku ishte politikani i nëntë më i votuar në zgjedhjet e fundit në Kosovë, ku filloi mandatin e tij të dytë si deputet i Kuvendit të Kosovës. Lumir Abdigjiku me 14 mars mori detyrën e re si kryetari Lidhjes Demokratike të Kosovës. Kryetari i ri Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdigjiku, ka thënë se ka të pamundur që nesër të marrë pjesë në takimin me të parin e lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti dhe Vjosa Osmanin për bisedime rreth formimit të institucioneve të reja. Të ndjekim deklaratën. Gjëja parë që unë du të bëj nesër është të dalë në zyrën LDK-s. Unë e falenderoj konstruktivitetin e zonjës Osmani dhe zotit Kurti në lidhje me ftesën. Besoj që kjo është çësja duhur se si do të sillemi, por e kam të pamundur për shkak të konsolidimit të organeve tona të partisë të menjëhershme dhe konsultave të brendshme të marr pjesë në takimin e nesërme. Gjithsesi propozoj të premten si datë të takimit eventual në formatin e njëjtë si që është kërkuar. Sot janë bërë 20 vjet nga dita kur është liruar nga buxhet e Serbisë patrioti e advetari shquar Rizah Gjakli. A ishte dënuar nga shkalla e pare gjukatës së Nishit me 15 vjet burg, nërsa më vonë do t'i rritej dënimi për vepër penale armiqësore kundër Jugoslavisë nga gjukata supreme me 20 vjet burg. Rizah Gjakli me disa nga shokët e tij ushtar në armatën e pushtuesit serb në atë kohë ishin në mesin e të dënuarve me dënimin maksimal që kanë parapar ligjet e Jugoslavisë atëhershme. Këto janë disa nga fotografit kur 20 vjet më parë i burgosur i politik Rizah Gjakli ishte liruar nga burgjet e Serbisë, pasi kishte vuajtur dënimin prej 14 vitesh. Gjakli thotë se nuk e përjetoi mirë sepse në burg i mbetën shokët. Megjithatë e kujton me emocion pritjen që ju bë nga populli. Kur erdha në qytetin tim, në qytetin ku jam lindur dhe jam rritur deri në moshën 20 vjeçare, kjo ishte një ndjenjë shumë e mirë sepse ka shikoje kishte mas të njerëzve, shumë mbrohëritje, mirëseardhje. Ishte një ndjenjë që edhe tash kur përkujtoj po emocionohem. Riza kishte bërë një agent se kë do ta vizitonte pas lirimit nga burgu. Shkuam te varresat dëshmorëve, sepse njeriu derisa është në burg planifikon diçka kur të dal nga burgu ku do të shkojë së pari, sepse ishin ata luftëtarët e ushtrisë shqiptare të Kosovës që vërtet
na bën që ne të mos dalim nga një burg i vogël në burg të madh, por dalim nga një burg i vogël i Serbisë në lirinë e Kosovës. Të planifikim gjithmonë e kam pasur në burg që kur të dal nga burgu, dita e parë do të jetë në familje, kurse dita e dytë do të jetë të shkoj të vizitoj varrin e Azizit, varrin e Aziz Kelmendit. Lidhur me rastin e paraqinit, së bashku me Riza Gjaklin, janë dënuar edhe 6 shqiptarë të tjerë. Një vrasje e dyfisht ka tronditur Prishtinën mëngjesin e së dielës. Në lagjen në Kalabria të Prishtinës, një burrë dhe një grua janë gjetur të vdekur rreth orës 9. Dyshimet e para jo zyrtare janë se burri ka qelluar me anë zjarri gruan, prej së cilës ishte divorcuar kohë më parë, e pastaj ka vrarë edhe veten. Policia e prokuroria kanë vazhduar hetimet përderisa trupat janë dërguar për obdukcion. Forcat të shtuara policore u pan të diele në mëngjes në lagjen Kalabria të Prishtinës. Shkak për këtë u bën një vrasje dyfisht, ku mbetën të vdekur një burrë e një grua të dy 44 vjeçar. Dyshimet e para jo zyrtare kanë treguar se një burrë ka qelluar në drejtim të ish bashkëshortes, prej së cilës ishte ndarë kohë më parë, kurse pastaj kishte vrarë edhe veten. Fqinjet, duke mos pranuar të flisnin para kamerës, kanë thënë se çifti kishte pasur probleme edhe më herët. Rastin e ka konfirmuar policia e Kosovës, sipas së cilës po vazhdojnë hetimet. Policia ka ngritur versionin e hetimit se kemi të bëjmë me rast të vrasjes dhe vetvrasjes. Viktimat, një femër 44 vjeqe dhe një mashkull 24 vjeq, shtetas kosovar, kanë humbur jetën nga plagët e shkaktuara nga arma e zjarrit. Në vendin e ngjarjes, policia ka sekuestruar edhe një armë zjarri e cila dyshohet të jetë arma e përdorur në rast. Në vendin e ngjarjes, kishte dalë edhe prokurori kujdestar. Ekipi mjekësor ka konstatuar dy trupa të pajetë, njëri person i gjinisë femërore dhe tjetri i gjinisë mashkullore, ndërsa në vendin e ngjarjes janë gjetur gëzhoja dhe një armë. Sipas dyshimeve fillestare, personi i gjinisë mashkullore fillimisht ka privuar nga jeta personin e gjinisë femërore e më pas ka kryer vetvrasje. Dy trupat e pajetë janë dërguar për obduksion në Institutin e Mjekësisë Ligjore. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike ka njoftuar se gjatë 24 orëve të fundit jenë testuar 3444 mostra të marra nga SSKUK dhe gjurmimi kontakteve të rasteve në teren, prej të cilave kanë rezultuar 565 raste pozitive. Sipas institutit, brenda 24 orëve janë raportuar 6 raste të vdekjes me SARS-CoV-2 pozitiv. Për rritjen e rasteve, infektologja Jona Zhuti akuzon partit politike për tubimet që i bën gjatë fushatës elektorale për zgjedhjet e 14 shkurtit. Tubimet politike gjatë fushatës elektorale për zgjedhjet e 14 shkurtit ndikuan rritjen e numrit të rasteve me COVID-19, kështu tha infektologja kosovare Jona Zhuti. Në një moment he kam dorë prej zbatimit të masave si popull, edhe këtu po i përshit të gjitha klasat. Është, unë kisha thonë, ndoshta pak që ishin edhe këto fushatat elektorale, banën këtë, e kemi prit një gjithë tilë, përshkak se nuk kishte respektim të masave, asë si veç u pa. Ajo shtoj se është nevoj urgjente sigurimi i vaksinave anti-Covid. Është një nevoj urgjente për me upru vaksina, dhe të mi gjithë rjetet e kanalit e komunikimit për me mujtë marë vaksina sa ma shvejt. Po, mërmenja që kishme që një letësim, ko gja i madhë për me përvalu situatën me Covid. Sa i përket masave të reja kufizuese, doktoresha në klinikën infektive thekson se duhet mbledhur të gjitha aktorët brenda dhe jashtë vendit dhe të gjendet një zgjidhje, por ajo e kundërshton mbylljen totale. Gjenerata e dytë dhe e tretë e bashkadetarve që jetojnë në Zvicër, përveç punëve të zanatit e bizneseve, kohët e fundit po merret edhe me politikë. Disa nga ta janë zgjedhur edhe përfaqësues në parasamble komunale. Kronika në vazhdim sjell detajet. Një vend në këto ulse të Parlamentit Komunal të Friburgut të Zvicrës për herë të parë e siguroi një kosovar nga Rahoveci.
është Ibrahim Berisha, ai i cili në zgjedhjet e 7 marsit në Zvicër fitoi 2878 vota si antar në Partinë Socialiste. Unë jam shumë i gëzuar që jam zgjedhur deputet në Asamblen Komunale në qytetin e Friburgit, në të cilin qytet jetoj prej vitit 1997. Gjatë këtyre zgjedhje kam pasur 2878 vota dhe i falenderoj të gjithë bashkadetarët të cilët jetojnë në këtë qytet që me kanë përkrahur. Berisha vendosi të merrej me politikë me idenë që të bëhet zëri i shqiptarëve në shtetin helvetik, konkretisht në kantonin ku jeton ai. Që nga viti 1992, kur unë kam ardhur, e kam parë që shqiptarëve janë duke ju shkelur disa të drejta në sferat e jetës, e kjo me ka shtyrë që unë të angazhohem në politikë. Ani pse më herët, si pas ti, shqiptarët kishin imazh të keq në vendin ku jeton Berisha, si pas ti, me kohë dëshmuan vetën që janë popull i integruar. Më herët, ne shqiptarët kemi pas një imazh shumë të keq të Zvicrën, por me kohën ne kemi tregu që jemi një popull i edukum dhe që jemi një popull i integrum për me dhënë kontributin tonë në të gjithë tha Lamit. E ky nuk është kosovari vetëm i cili fitoi nga këto zgjedhje në Zvicër. Në zgjedhjet e 7 marsit, pjesë e Asamblesë së Komunës së Lozanës u bë edhe Musa Kamenica, kosovar i cili jeton në Zvicër, si dhe Arbenita Shabani Zeina e Anita Islami, të cilat do të jenë pjesë e Këshillit Komunal të Komunës Rolle në kantonin Vau të Zvicrës. Ndërka Qylfete Fanaj nga Prizreni ishte shqiptarja e parë që u zgjodh kryetare Parlamentit të Lucernit në verën e vitit të kaluar. Vazhdojmë me edicionin me disa tema kushtuar bujqësisë. Korab Hoxha është një iri që bashkë me familjen e tij merret me fermën, duke punuar natë e ditë që nga viti 2004 për të ngritur këtë fermë. E gjithë këtë prodhim, Korabi thotë se orienton për eksport në vendet e Ballkanit, por edhe në Evropë. Në fshatin e vjetër të Ferizajt, familja Hoxha tash e mbi 16 vjet ka filluar të merret me agrobiznes, dhe që nga jo kohë në këtë fermë bujqësore kultivohen fidane të ndryshme dhe specifike. Fidanishtën tonë aktualisht janë 400.000 fidane të përgatitura për fermerët e sezonës së pranverës. Janë fidane perimore, përveç fidaneve perimore kemi edhe prodhimin e luleve sezonale siç janë begonia, petonia dhe eksportimin e frutave manore, si që janë dredza, mjedra, aronia e ti. Pavarësisht vështërsive dhe sfidave që janë paraqitur, familja Hoxha që nga viti 2004 nuk jeshtë ndarë këti sektori. Kemi egzistuar edhe kur nuk kanë qenë donatorët dhe jemi sot edhe kur janë donatorët që i falenderojnë për përkrojnë e tyre të vardushme. Në rastin konkret, në ngritjen e kapaciteteve rujtëse, ftofse, përpunuese dhe eksportuese cilat... Pos kultivimit, bëhet dhe grumbullimi dhe përpunimi i produktit të freskët. Në të grumbullon dhe përpunon rrët 200 ton produkt i freskët, që prodhon nga femerë dhe sera tona, dhe rrët 350 ton produkt final. Një pjesë e tyre eksportohet në tregun e jashtëm si Kroaci, Serbi dhe Gjermani, dhe një pjesë shitet në tregun lokal. Përveç perimoreve kemi edhe sektorin e drezës dhe mjedrës, të cilat së bashku i grumbullim rrët 200 ton në vit. Pritet që vitet në vim, kapacitetet e kësaj ndërmarrjeje bujqësore të rriten edhe më shumë. Në Deçanë, farmeri Selim Çeku po kultivon në racën Holstein të bagëtive, të cilat prodhojnë sasi të mëdha të qumshtit. Farmeri kërkon mbështetje më të mëdha nga shteti për të shtuar edhe më shumë këtë racë. Selim Çeku, fermer nga Rrezari i Deçanit, familja të cilit varet kryesisht nga kjo veprimtari blegtorale, aktualisht ka mbi 50 krerë gjelle qumshtore të racës Holstein. O, në me blegtori mi e tradicionalisht, po që tre vitet e fundit kem kalu në si veprimtari biznesi, kem vendos për me bu këtë shtallën e re këtu, edhe kem startu me racën Holstein, është e njohën për provintarin e qumshtit,
është një ndër racat më të mira. Edhe zyrtarët komunal të Deçanit thonë se raca Holstein është më produktivja sa i përket qumshtit. Sipas tyre, fermerët deçanas në vazhdimsi kanë përfituar edhe nga trajnimet që organizohen nga drejtoria bujqësisë. Jon raca që kanë një prodhimtari të lartë qumshtit. Munges kapacitetet, domthonë nuk i kanë shfrytzuar blegtorët kapacitetit të këtyre racave. Kështu që me trajnimet fermerët që 5-12 litrave gjysë i kanë pas për kohë, kanë mri afër 20 litra me ngrit prodhimtarinë e qumshtit për krahët lovë. E kjo domthonë nuk është pak për një ferm, sikur është me 30 deri 40 krahë lopë, siç shumica këtyre i kanë. Vitet e fundit prodhimtaria blegtorale në ferm ka rezultuar të jetë mjaft e suksesshme. Prandaj fermerët po kërkojnë përkrahje më të madhe nga shteti në mënyrë që fondi bakteve të rritet e në këtë rast të krijojnë mundësi më të mëdha për punësim. Festat tradicionale si dita e verës, Shën Gjergji dhe të tjera po shuhen. Opoja dhe fshatrat e Vrinit shqueshin për premtimin e këtyre festave, por nga ditë në ditë ato po harrohen nga brezat e rinj. Në fshatrat e Trevës, Opojës dhe Lumës, tradicionalisht është kremtuar dita e verës, një fest që simbolizon fillimin e stinës së pranverës e që më së shumti i gëzoheshin të rinjt. Në fshatin më të vjetër të Opojës në Zgatar, kremtimi i kësaj feste niste dhe përfundonte me vajzat. Përpara, mlidhen vajzat e fshatit, duke kënduar prej shtëpijave tyre, duke dalë prej shtëpijave tyre, në drejtim të këtij vendi ku jemi këtu, me vezhet e tyre në dorë, fëmijët, të gjithë ata nisën këtë vend për t'i thyer vezhet. Në momentin kur vinë këtu, normalisht një herë garojnë cila për ja thënë vezhet njëna tjetrës për të fituar garën. Mirë po, pastaj edhe ato vezhet që mbeshin pa thyer thehen për gurin, që është tradicional guri i vezhes, që quhet guri i vezhes, dhe në këtë mënyrë e kryjnë fillimin e rritit të vezhes. Si dita e verës e rëndësishme ishte edhe festa e Shën Gjergjit, që poshtë të rinjve kësaj gëzoheshin edhe blegtorët, pasi dimri gjatë dhe jashpër ju kishte harxhuar ushqimin. Banorët e këtij fshati janë gëzuar tepër, sepse në mungesë të ushqimit gjatë dimrit, ata menxhi e kanë pritur që të vjenë pranvera, të vjenë Shën Gjergji që baktit i hedhin në ambient të hapur që ata të kullotin në mënyrë sepse s'kan pas mundësi të sigurojnë ushqimin. Këto festa të vjetra brezat u atrashguan pasardhësve, por kujdesi ndaj tyre ka rënë, duke i lënë në harres traditat dhe zakonet e kësaj ane. Këtu të kyguri ata vinë, por nuk vjen një më i rritur që ti shpjegoj se çka është kyguri, çka bën këtë gurin, çka bën kyguri, çka simbolizon. Edhe na prindet nuk pi përqendrin këto sa duhet, kështu që dal nga dal po zbehen, po humbin, që sikur mëse pasardhi ju këtu, ky vendi nuk do të ishte vizituar nga ana ime. Këto festa kremtoheshin edhe në fshatrat e Vrinit, por zbrazja e tyre ka marrë me vete edhe kremtet e të parve, duke përjashtuar zhurin që ende ruan disa prej relikeve të tyre. Edhe 16.000 euro i duhen Mehmet Berishës nga Batllava për të shëruar vajzën e tij 17 vjeçare, Fatmirën, e cila vuan nga një sëmundje e rëndë. Babai Fatmirës kërkon nga të gjithë qytetarët e Kosovës, por edhe nga diaspora, që t'i dalin në ndihmë, pasi ai vetë ka të pamundur të siguroj këtë shumë. 17 ka vite që babai Fatmire Berishës nga Batllava e Podujevës është në kërkim të shërimit e vajzës e tij 17 vjeçare. Ai rrefen për gjendjen dhe për përpjekjet e tij për shërimin e saj. Unë kam vajzën me aftësit kufizume le lindje, e kom lip pare nga popli, nga shëqria të cilët edhe ata më kanë ndihmue edhe kom pas me ato pare mjetë në Turqi, por nuk ka pas sukses. Pre aty të kom qua mas 3 muaj në 2017, në 10 muaj në Zagreb. Edhe aty më ka premtuar, por nuk e kom bo me vanesën, se në duft pa i bo 10 vjetë. Për aty të jëmë shku në Belgjikë, këmë najtë një vitë edhe më ka duhë më lënë emru azilë, se ato mjetë nuk më ndashin sa. Edhe aty këmë najtë një vitë. 5 ditë pa hinë operacionë më kanë largue. Për aty të, se ju kështoj ke shumë shtrejt, ju kështoj ke përmi 115.000 euro. Mu harxhuan ato pare, që gjithë që të vena që i kesh,
nuk mujta dhe më duft më këthyë. A i thot se shuma cila po u kërkohet është 23.000 euro, ku 6.000 prej tyre tashmë i ka siguruar. 23.200 euro me bon një operacion me aliru frimorjen, edhe ato veçëm 50% shërim. Se ato që duhet me bo operacion, bosh një kërëzor, shumë ka premtu, zguzën me bo. Po, më ka thonë, so ma shpejt lypet me bo operacionin për me liru frimorjen. Krye familjari kërkon dim nga qytetarët, nga se nuk ka të ardhurat e tjera për shërim. Të ndërroj shikues, kaq për këtë edicion lajmesh. Ne ju falenderojmë për vëmendjen tuaj. Mirëmbrëmje.